Mirë mëngjesi, sërish të gjithëve, më rikëtër drejt për së drejti në studion ABC-s mëngjesi, 7:46 minuta është ora në këto momente. Nga Tirana do të shkojmë në Britaninë e Madhe, sepse na pret një super mama. Kështu më pëlqen ta quaj, Gentiana Crosset, është trajnere fitness i ish ushtarake, me cilën besoj do e kemi në këto momente. Gentiana, mirë mëngjes, të përshëndesim nga studio. Përshëndesim nga fitness. Nga spondi do e kuptoni dhe ku më mirë se sa në palestër mund të bëje këtë lidhje direkte. Ti nuk besoj Gentiana se jeton palestër, se duhet jetë herët tani atje në Britaninë. Është herët, është 6:46 tash për momentet, mirë po kjo është ditë e zakonshme për mu. Palestër definitivisht jetoj, me qenë se kam palestër në shtëpe. Nuk është palestër e madhe, po i plotësojnë kushtet edhe nevojat e mia. Në kursim të kohës edhe me ushtru në shpe. Gentiana, ti je shtatë zënë për herë të dytë, je nëna i një djali. Djali, sa vjeç është djali? Po, djali është 2 vjetë e gjysëm, tash po e 5 fëmijë e dytë. Ne përveç se të urojmë ta kesh djalin me shëndete dhe një shtatzani sa më të mbarë, je në muajin e? Faleminderit shumë, në muajin edhe një javë, kaloj muajin e 9. A, ne i themi ke hyrë në muajnë tëndë, pra, kër jenë të nëntjen. Tani, mos më thuaj që edhe pse në muajnë nëntë i shkon palestër dhe kryen të njëjtën rutinë. Do shta ushtrimet pak më të leta, po nuk e shkëputur fare nga palestra edhe pse jenë muajnë nëntë? E, nesëm më ngjesin me fjallën që jetoj palestër gjithë se që shkoj do të thëtë, po i vazhdoj ushtrimet e ndë edhe pse në muajnë e nëndë, me qenë se një i ka vazhdu edhe në shtazanin e parë, edhe ndihem shumë ma mirë, ndihem shumë ma e letë, gjatë ditës shumë ma energjike, kështu që gjithmonë pas më ngjesit deri eventualisht 15 në 6 më ngjesja kushtoj vetës për ushtrime, e ma pasaj e vazhdoj punën prapë palestër, mirë po me personat të tjerë. Mirë, më tani unë përshof që ti ngre pesha, gogja, dhe më dhënë, unë pash shtangën tënde dhe ti me barë këtë fryrë, dhe më dhënë, e kuptoj që njeri u kërë është të zanë, duhet jetë aktiv, po mos po e te pronë pak? Nuk mund dhe me thënë se po e te pronë, me qenë se nuk është një kuptoj dhe rikullë shkosh, dhe mos shkosh. Ushtrime gjatë shtazanis gjithmon varën prej profilit para shtazanis një personi. Në këtë rastun gjithmon kam rrit pesha si para shtazanis, ashtë edhe kam vazhdu shtazani, ndoshta jo peshen e njej, ndoshta s'po ingriti 60 kg, mirë po ingriti 40. Intensitetin shkën duke ullur gjatë shtazanis, gjatë periudës, edhe sa më ofër procesit lindjes, aqë më shumë e ullë intensitetin, mirë po kjo nuk do të thotë se nuk do të ngretë shpesh asë njëherë. Kërë e thëmë këtë, po të vazhdojshë të ushtrosh si më partë ngretë shpesh, apo vraposh, apo përdojshë bicikletat, qëfar do që është profili të sportit, mirë po kjo gjithmonë duhet bëhet në konsultim e doktorin të në tajë. E, të kjo pjesa, dhe më të nëse, do shta në ndjekin mama që ta zënë dhe mendojnë që që po bën kjo, duke bërë palestra normalisht, dhe më të në janë ushtrime specifike me rekomandim të mjekut, apo jo? Gjithë se si, para se të fillosh qëfar dolloj aktiviteti qoftaj edhe një ecje, duhet të konsultosh me doktorin, duhet të konsultosh me profesionist të shëndetsis, dhe kur ata të hapin dritën e gjallë bërt atëherë si person, duhet të vlerësosh dhe të konsultosh me një trajner personali cili ka profil përgaditjes apo të marrjes në aktivitetet personave grave, shtatë zëna. Pastaj, trajner personal do të caktoj ty kategorinë cilës i përket që ndohë në tri lojet të ndryshme, parësështë sa qimë të amra shtazën dhe a ka qimë në pora të dhe a ka komplikime shtazani, edhe pastaj caktojnë edhe ushtrimet edhe vazhdimisht për cilën normalisht me doktorin edhe me trenerin të në personë. Duhet të themi një gjë për publikun që Gentiana është sportiste profesioniste, ka gjithë jetën që meret me sport, është marrë me artet marciale, ka qenë pjesë e përfaqësuese Kosovës, por edhe asaj të Shqipërisë, për 15 vjetë ka medalje kombëtare, ndërkombëtare, pra gjithjetën trupi i saj ka qenë në ushtrim, do më nuk është se ka ndenjur në një periudhë pushim, ajo e ka mësuar trupin me ngarkesën e stërvitjes. E thash këtë Gentiana që dikush që mund të jetë shtatzën, si puna jote tani mos t'iki
ka gjithë jetën që nuk ngrej një peshë, mos dikit ngrej peshë, këtu e kam gjithë allin. Sepse ti mund të përbalosh atë, unë pashë ti bëje palestrë sigurisht normal, thjesht mund të kesh ulur pak nga rkesën, por ushtrimet i bëje njësoj. Normalisht, normalisht një femër e cila nuk është marrë më parë me ushtrime fizike, nuk ditë fillimisht se si ngritët pesha, nuk ditë, veç pse e ka po dikën në rjetët sociale, apo më ka po më sot duke ngritë peshat nga videot e mija, dhe apo i drejnë palestrë dhe të filloj të ngritë pesha, me qenë se është një teknikë, është një mekanikë e ngritjes peshës, përveç se suportit cilin e ofrojnë muskujt, të cilët i kemë dëtuar me vite e vite. Prandaj për mua është kjo jetë është normale, me qenë se kam jetuar kështu qysh prej moshës 8-vjeçare, po për dikë tjetër nuk do të thotë se duhet të vrapoj drejt palestrës dhe të filloj ushtrimet, mirë po edhe nuk është ndaluar të fillojnë palestrën në mënyrë të kontroluar, edhe duke mbështetur procesin me një trajner personal specifik pra në tyre gjithmonë. Tani, ti ke dhe një karrierë të gjatë si ish ushtarake, apo jo? Kështu që kjo pjesa duhet i shumësuar me pjesën e regjimit, qoftë ushqimor, qoftë rutinës ditore, apo disiplinës. Njëtën gjë, po themi, kështu funksionon me Gentianën edhe gjatë 7 zanive, të parës edhe të dytës? Po, kam kaluar 10 vite tjetës time në ushtri, 7 prej tyre kam qenë pjesë e forcës sigurisë Kosovës, ndërso 3 prej tyre kam kaluar në ushtrinë e Britanisë së Madhe. Roli im kryesor, apo puna ime kryesor atje ka qenë instruktore e fitnessit fizik, kam punuar në akademinë e fitnessit fizik atje për të shkolluar gjenerata të reja të si në FSK ashtu dhe në Britaninë e Madhe, cilët më pastaj do të trajnojnë pjestarët e tjerë të dyja forcave. Kjo shpjegon shumë se jam mësuar me jetën, me regjimin, me ushqimin, me disiplinën sidomos. Edhe e konsideroj disiplinën si ndër faktorët më të rëndësishëm e qërës se cili person mundohet me gjithë motivin për ushtrojnë të merën me fitness apo e ka një qëllim të saktum, mirë po qëllë si kryesor është disiplina ma shumë se motivi, sepse jo se cili person, ose ma mirë me thonë asë një person nuk mundet mu qënë qdo më nxesë dhe me qeni motivu ma sone, nuk jo me motivu me qdo më nxesë me vazhdo ushtrimet, mirë po disiplina është qëllë si kryesori. E ke njërë në ushtri, zotin Kroset, apo jo? Apo, burin e kam një në ushtri, të dytë kemi qenë në trajnimin e njej gjatë vitit 2017 në Akademinë e Fitnessit, a i ka qenë vetëm një klasë latë me, kështu që jemi një hura të. Ishte a i apo ti? Muj me thonë në. Dë bëri për shtypje, se tani një vajtë si mërët me kaj shumë sport, që është kaj që lidhur me disiplinën. Qëfar mu t'i bëj për shtypje tek një burë, do mëndë? Po të dytë jemi të profilit njëk me qenë se edhe burë është sportist, ka qenë sportist futbolist edhe ushtarak edhe në trajnimin në Akademinë e Fitnessit të dytë kemi shku për me përfundu traj Akademinë e Fitnessit si trajner edhe normalisht që një personit cili është atë shumë i thëmë pas ushtrimeve gjithmonë e tërheqin personat e profilit njëk, kështu që edhe mund ka tërheq burë janë për shkak profilit njëk, personalitetit e tjera tjera, mirë po e para vjen ajo që është i profilit njej, që ta të hekë vëmendje fillimesh, ndërsa ta një vinë dhe gjëra tjera. E ke sfiduar në palestër? O, gjithmonë. Dhe a i bënë si kur humbë, apo humbë me gjithmëndë? A i bënë si kur humbë, apo humbë me gjithmëndë? O, asë një hemë, nuk e bënë si kur humbë, gjithmonë garonë, kështu me të vërtetë. Nuk e më kujtojt në e rast që është bërë që ka humbë, edhe e din që unë jam shumë person kështu garus, kam qef me sfidu vetën me dikë tjetër edhe nësa ishë bërë sigur po humbë, apo sigur po ma falë fitoren, veç ma kishë bërë ditën ma shumë kështu që asë njerë nuk e bërë.
Kështu që nuk mateni më për të sfiduar njëri tjetrin. Gentiana, ti je rasti më i mirë për dhënë, jo vetëm një mesazh, po duke treguar dhe përjetimet e tua personale, sepse ti je ushtruar, je stërvitur, ke bërë palestër edhe kur ke qenë pa fëmijë, edhe në momentin e shtatzanis, edhe kur je me fëmijë. Domethënë ti ke përjetuar të treja këto etapa. Kështu që sa mirë i bën nënave, qoftë shtatzën apo ato me fëmijë, apo edhe vajzave përgjithsisht, për shëndetin mendor, ushtrimi në palestër, sidomos gjatë periudës së shtatzanis dhe postmartum. Është njëri ndër çelësit kryesore të disponimit dhe pozitivitetit në jetën e një personi, më me thonë. Ushtrimet e aktivitetet fizike kanë ndikim shumë të madh në shëndetin mendor të një personi, përveç atij nagjit përfshirës, përveç dukjes edhe pjesës tjetër. Luan rolin shumë të rëndësishëm në shëndet mendor. Thuhet sipas kërkimeve shkencore se personat që merren me aktivitete fizike të paktën 5 herë në javë, kanë 75% më shumë shansa që t'jenë pak më t'lumtur dhe më pozitiv se persona që nuk merren asnjë aktivitet fizik. Përveç këtyre kërkimeve shkencore, dihet që aktiviteti fizik e ulë stresin, rrit hormonin e lumturisë pas çdo ushtrimi, rrit produktivitetin në një ditë, dhe normalisht kur këto janë gjitha pjesët ditës ose jetës tënde, të qëndron faktikisht shumë larg problemeve që krijohen nga shëndeti mendor. Gentiana, gjithsesi ti je nën, je anvis, normalisht përveç pjesës hobit tënd, palestrës, përveç pjesës profesionale, si trajner e fitnessit, ti duhet të kujdesesh për shpinë. E kam fjalën di me bofli apo jo? E kam provu, edhe nuk është që më ka dalë keq, kështu që di me bofli mirë, po e kam bofë është një anë flinë edhe nuk besoj që e baj prapë. Jo, them, në shpinë tënde gatuan ti dhe hani guzhinë shqiptare, se guzhinë angleze nuk ekziston, dhe më nuk mund ta... Shumicën e kohës, 90% kohës gatujon, me qenë se fillimisht kom qef me mboj djallin si duhet në vime ushqime, mi po dhe jam vetë kështu në shqipat, kreti jena pak ma të dashtën, kena qef me jep ma shumë edhe po shumicën e kohës në mera me kuzhinë dhe me punë dhe të shpisë edhe pse duhet me inda 50-50, mi po... Kam qëllu zemër mirë këtë rast. Buri jo do tjetë shumë i lumtur, sepse ka një gruat fort, ka një familje që tani do ishtohet edhe me fëmi, ka një grua që i gatuan, dhe ka një grua që i ngren lavatricën. Më është më mirë se ka që nuk besoj. Pa tjetër që është i lumtur edhe nëse do një ditë haron që është shumë i lumtur dhe shumë e farë. Ja tregojmë. Ja vëmë në dukje, dhe më në kuptohet. Gentiana, besoj ju i keni mbyllë punët me përgatitjet, duke ishën së është muaj i nëndë, po besoj për emrin e keni menduar, baby. Si ka emrin djali i madhë? Djali i madhë ka emrin Noa, vajzës kena mendu mi alon emrin Ava, një emrë dy emrat jënë në mes që mundësh me ishqiptu në formë të njëjtë në gjuhë shqipe, mi po edhe në gjuhë angleze dhe e kanë letë edhe print e mi edhe print e bashkëqotit. O, për shumë faleminderit e para ta gëzoj emrin djali dhe shumë faleminderit që na tregove emrin e vajzës, e përgjithsisht nënat janë pak, jo, për kur të lindi bebi, atëherë do i tregojmë këto detajet e gjitha. Nuk e ke problem, nuk je nën këshu me bestytnira, jo, po nuk e bëj këtë, nuk tregojt. Kjo je rezervuar? Jo, as pak, jo, jom për kundrazi, jom krejtë kunder atyne të thënave, atyne gjërave klasike, mëse trego këtë, fshehe atë, bëne këtë pështu, mëse ja bëm fmisa shtu, mëse shte me busqeshëm, sepse, ajo, kjo, jo, nuk... Asë nuk ljohë dhe me atë punë të ljohë. Edhe mire bënë. Gentiana, të falenderojmë shumë për këtë ndërhyrje, të urojmë gjithë mirat dhe normalisht do të rritë takohemi, sepse sa të bëhet djali 3 vjeqë, a i do filloj palestrën, dhe këshu që do në tregosh se si do të astërvisësh. Ka fillu palestrën. Ka fillu, mrekulli. Të përshëndesim e dashur një shtatzani dhe lindje sa më të letë. Edhe besoj do të gjohemi sërish. Të përshëndesim dhe faleminderit për këtë mesazh që ndave për nënat të cilat na kanë dëgjuar në këto momente. Ju përshëndesim. Fala nga shtëpia. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.